Para shikimi i yjeve për ditën e sotme, 15 mars 2020, dashi, për të lindurit e kësaj shenje, e diela do të përbohet nga udhëtime të shkurtra, takime miqësore dhe flirtime. Është ditë e duhur për të gjithë ata që janë në kërkim të dashurisë. Rekomandohet ta kaloni ditën me të afërmit dhe bashkëshortin apo bashkëshorten tuaj. Demi, ka gjasa të përballeni me incidente të papritura. Situata të tilla mund t'ju shkaktojnë stres. Në mbrëmje mund të zbuloni një sekret në familje dhe mund të merrni një vendim të rëndësishëm. Jepini mbështetjen e duhur partnerit apo partneres tuaj. Binjakët. Shumë binjak do të kalojnë një ditë mjaft të këndshme. Në punë nuk do të hasni probleme. Mos u kushtoni vëmendje kolegëve të pakujdesshëm ose provokimeve të partnerit tuaj. Një ngjarje spontane do t'ju emocionoj pa fund dhe do t'ju bëjë të mendoni pozitivisht. Gaforia, mos u përpiqni të gjeni fajtorin pas një problemi që mund të krijohet në punë. Bëni mirë të mbani veten nën kontroll dhe të mendoni me qetësi rreth një zgjidhje. Ka gjasa që partneri apo partnerja juaj të jenë të shqetësuar për shkak të indiferencës suaj. Luani, do të jeni mjaft energjik gjatë kësaj të diele, do të dëshironi të kapni majat në karrierën tuaj, njëkohësisht do të dëshironi të pushtoni zemrën partnerit apo partneres suaj dhe të sulmoni konkurentët. Do të kaloni një mbrëmje mjaft të këndshme në shoqërinë e miqve tuaj. Virgjëresha, për virgjëreshat, kjo ditë ka shumë të ngjarë të shkoj si pas rutinës së dikuj tjetër. Ka gjasa të përfshiheni në një detyrë në teren, ose në një projekt që kërkon me do e mos bashkëpunimin e kolegu tuaj. Mund të përballeni me situata të vogla të pakëndshme. Peshorja, mos u mbështetni tek një person i caktuar këtë të diel, pasi mund t'ju zgënjej në momentin më të papërshtatshëm. Gjithashtu mund t'ju bëjë një sjellje jo profesionale, çfarë mund të përkeqësoj edhe më tej situatën. Nuk është dita e duhur për njohje të reja. Akrepi, detyra kryesore e akrepve. Sot është gjetja e një stili të ri. Është e rëndësishme që të përcaktoni qëllimin tuaj kryesor në jetë. Eksperimentoni, por mos e teproni, pasi mund t'ju kthehet në një përvojë mjaft të sikletshme. Shigjetari, do të përjetoni disa momente pozitive gjatë ditës së sotme. Do të jeni në qendër të vëmendjes të seksit të kundërt. Do të tentoni për ngritje në detyrë dhe ekziston mundësia që tentativa juaj të rezultoj e sukseshme. Briciapi, mund të bëni disa blerje të rëndësishme dhe të krijoni njohje të dobishme. Bëni kujdes me sjelljen tuaj, ndaj kujdo që mund të takoni, tregoni të guximshëm dhe provoni gjëra të reja. Ata që dyshojnë tek partneri apo partnerja, mund të vënë dashurinë në provë. Ujori, 15 marsi mund të jetë mjaft produktiv. Është e nevojshme që të tregoni takt në bisedat me të afërmit dhe kolegët tuaj. Një prej tyre mund të jetë mbështetja juaj më e madhe për të arritur planin tuaj. Dhe e fundit peshqit, peshqit mund të mërziten nga monotonia e ditës së sotme. Do të jetë një ditë rutine në punë, por në jetën personale do të përballeni me shqetësime. Mos u bëni pesimist, por përpiquni të mbusheni me energji për të kaluar gjithçka. Ky pra ishte horoskopi i ditës së sotme, ju urojmë një të diel të mbarë.